përmbajtësor, në cilin janë njoftuar rreth marketingu digital dhe trendit të tij. Që është i domosdoshëm, apo jo, dhe vazhdueshëm po flasim për atë që asnjë biznes, asnjë ndërmarrje, asnjë ndërmarrësi nuk mund të funksionojë nëse nuk e ka një marketing të mirë, apo jo. Përmbajtësor dhe vizive gjithçka. Për shembull, Coca-Cola, ta zëm një kompani super e njohur, 50% fitimeve akoma i shpenzon në marketing. Imagjinoni se sa i rëndësishëm është marketingu. Ndiqeni materialin. Dafina Ibishaj Fazliu është njëra ndër gratë pjesëmarrëse në trajnimin Marketingu përmbajtësor të organizuar nga Gratë Ndërmarrëse të Kosovës. Aktivitet ky që është mbështetur nga programi Zviceran i Ndërmarrësisë. Së fundmi, ajo ka filluar një biznes të ri dhe ky trajnim i mundësoi të informohet më shumë rreth marketingu digital. Për momentin kam nisë një platformë që është për me i tregu dhe informu njerëzit si me qenë me jetu ma të shëndetshëm, një jetesë më të shëndetshëm, duke u kujdes ose jap vëmendje ushqimit më të shëndetshëm dhe aktivitetit fizik. Biznesi im quhet That Happy Health, është platformë digjitale në rrjetin online, do që gjendet në Instagram edhe në Facebook, edhe është në zhvillim e sipër. Cilat janë ato arsyet kryesore që kanë shtymë me marr pjesë këtu dhe çka pret nga ky trajnim? Pasi që është startup i ri, ka nevojë për ndimes të zhvillimit, ka marrë me ndjek një ori se si duhet me u zhvillu një platformë e re, që shme qenë ma tërheks, ma qendrët vëmendjes, me kriju kontent ose përmbajtje ma atraktive. Një tjetër pjesë marrëse, Liridona Syla, vlerëson se nevojat për të qenë sa më pranë konsumatorit, duke përdorur marketingun kreativ, e kanë shtyrë që të jetë pjesë e këtij grupi. Po duke qenë se çdo kompani ka nevojë që ta artikuloj zërin e saj në lidhje me audiencën që ka, kutia gjithmonë është e gatshme që të mësoj diçka të re dhe ta përforcoj, domethënë pamjen e saj në marketing sidomos. Nga ky trajnim unë pres që të mësoj strategji të reja, se domethënë si të arrim që të komunikojmë sa më mirë me audiencën tonë, mirë për në të njëjtën kohë dhe ta shohim se ku gjendemi momentalisht, domethënë a ka diçka që mund të shtojmë në mënyrën se si ne komunikojmë me njerëzit që na ndjekin, si dhe të mësoj më shumë edhe për mënyrën se si kompanitë e tjera, domethënë ndërtojnë strategjitë e tyre në marketing. Sa janë të nevojshme këto trajnimet për marketingun digital për juve, bizneset në vend? Unë mendoj që janë shumë të nevojshme, duke qenë një industri shumë dinamike, zhvillime ndodhin shumë shpejt dhe brenda ditës ndryshojnë edhe mënyra se si ne flasim me të tjerët, kështu që mendoj që janë shumë të nevojshme për shkak se çdo ditë mund të mësojmë diçka të re, mënyra të reja, strategji të reja dhe kjo na ndihmon shumë. Mendoj që gjitha bizneset në Kosovë dhe kudo ka nevojë që të mësojnë edhe nga të tjerët, por edhe nga njëra tjetra. Trajnerja e programit Kristina Forster u shpreh se bizneset në veçanti ato fillestare e kanë të domosdoshme zhvillimin e biznesit përmes marketingut. I'm here to do a program on digital marketing with Kam ardhur në Kosovë për të mbajtur programin e marketingut digital dhe kam parë biznese fillestare të cilat disi janë shumë të avancuara. Disa në periudhën aspirative për të bërë ndërmarrës dhe ju kam sqaruar se sa ju ndihmon marketingu digital, se si ata vetë mund të bëjnë atë për të zhvilluar biznesin e tyre. Forster deklaron se në raport me vendet e tjera, Kosova qëndron mirë me marketingun digital. One hand I see a lot of excitement. Deri më tani kam parë që ka një njohuri të shumta, posaçërisht në rrjetet sociale. Por ajo se çfarë duhet të punojnë më shumë është të jenë për një periudhë më të gjatë dhe më të qëndrueshme në formën online. Për atë duhet një strukturë që quhet marketing përmbajtësor. Dhe unë kam qenë ftuar nga programi Zviceran i Ndërmarrësisë për të bërë këtë. Kjo është një çastje shumë e mirë që ekspertë si unë kanë mundësi të vinë të ndajnë eksperiencat e tyre me bizneset fillestare në Kosovë. Feel that there is still a little bit need to learn about the strategy and the implementation of the strategy. Ky program organizohet nga Gratë Ndërmarrëse të Kosovës, i cili ka si qëllim që të ndihmojë gratë sipërmarrëse në zhvillimin e biznesit. Ky është një program për marketingun përmbajtësor që mbahet për ndërmarrëset e reja, organizohet nga
Women Entrepreneurs Kosovo, që është një komunitet i themeluar një vit më parë në bashkëpunim me Venture Up dhe financohet nga programi Zviceran i ndërmarrësisë. Përgjatë 4 ditëve do të mësojnë për marketingun përmbajtësor dhe bizneset në fund do të kenë një plan të strukturuar dhe një strategji se si munden ata vetë të bëjnë marketingun përmbajtësor, cilat vengla duhet të përdorën dhe si të bëjnë një tregim pra storytelling të biznesit të tyre që të arrin të sa më shumë klient. Nuk është fokusi vetëm të rjetët sociale, sepse shpesh herë marketingu përmbajtësor shihet vetëm nga perspektiva e rjetëve sociale, por të regon edhe teknikat të tjera se si mund të arrihen tek klientët cak. Ne kemi bërë një thirje të hapur dhe ka qenë vetëm me regjistrim. Deri më tani kemi 22 bizneset të cilët kanë ardhur në këtë program dhe do të ndjekin deri në fund. Nuk do t'jetë e hapur për ditët e tjera të vinë bizneset të reja, sepse tani më kemi filluar. Dhe kjo është një numër relativisht i mirë, sepse ka mjaftushëm pjesëmarrës që trajneria të punoj, por jo edhe atë shumë numër të lartë sa të mos kenë vëmendje të gjithë. Gratë kosovare në biznes vlerësuan se programet e këtilla janë më së të nevojshme për avancimin e veprimtarisë së tyre, duke bërë që bizneset e Kosovës të jenë të konkurrueshme edhe në tregun ndërkombëtar.